Dibran Hoxha ka folur për herë të parë që nga arrestimi i tij për vrasjen e Visar Cengut dhe plagosjen e Rufgen Shehut në mbrëmjen e së martës në lokalin Cobra City, në pronësi të autorit të ngjarjes. Hoxha ka lejuar avokatin të bëjë mbrojtjen e tij dhe në fund ka vendosur të shtojë diçka, duke u munduar të mbrojë vëllain nga nëna, Enver Amrallahun. Pajtohem me fjalët e avokatit, veç deshta me shtu diçka në lidhje me Enver Amrallahun. Ky është vëllau prej nanës. Ky ka ardhë mas si ka ndodh, sepse ka një prej tjerve që ka ndodh diçka në lokal. Ka ardhë pas policis, mbrapa krejt kur janë marrë deklaratat, kanë ardhë dhe kanë nxanë aty si vlla, tha i dyshuari Hoxha që kërkon lirimin Amrallahut. Dibran Hoxha po hetohet dhe gjykohet për veprat penale, vrasje rënd, armbajtje pa leje dhe manipulimi me prova, ndërsa Arben Vezaj, Buri Mazreku, Jesmir Badali, Kujtim Gashi dhe Enver Amrallahi po dyshohen për veprën penale, pjesëmarrja në rrahje. Ditën e sotme, gjykata e Prizrenit ka vendosur t'i lërë në burg të gjitha akuzuarit.